Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në 360 gradë. Kreu I shtetit Ilir Meta ka pritur në presidencë një grup gazetarësh në kuadër të ditës ndërkombëtare për dhënien fund të mos ndëshkimit të krimeve ndaj gazetarëve. Presidenti tha se kur cënohen gazetarët është cënuar demokracia. Në ditën ndërkombëtare kundër mosndëshkimeve dhe krimeve ndaj gazetarëve, Presidenti I Republikës Ilir Meta organizoi një takim me përfaqësues të medias televizive dhe asaj të shkruar. Kreu I shtetit kundërshton kudo që intimidon gazetarët, duke I kërkuar institucioneve që të veprojnë kur ka akte dhune dhe tyre. Këtë 2 nëntor, ftesa e Presidentit të Republikës bashkoi një pjesë të gazetarëve në Shqipëri. Dua të shpreh ndjeshmërinë më të madhe për integritetin tuaj profesional dhe tu apeloj të gjithëve të respektoj integritetin profesional të gazetarëve, të mos intimidoj askush dhe për asnjë arsye këtë integritet profesional apo edhe koma më rëndë personal, për shkak të profesionit tuaj dhe shërbimit tuaj ndaj të vërtetës dhe ndaj ngjarjeve, ndaj fakteve, pasi kur deformohet dhe kur cënohet liria dhe të drejtat e gazetarëve, padyshim që është cënuar vetë themeli I sistemit tonë demokratik dhe kjo është një ndjeshmëri që unë jam I bindur që e ka e gjithë shoqëria jonë në tërsinë e saj. Mbi 700 gazetarë janë vrarë duke raportuar lajmet dekadën e kaluar, njoftojnë Kombet e Bashkuara, vetëm 19 raste të këtyre krimeve janë ndëshkuar. Prandaj OKB vendosi të përcaktojë një datë simbolike për të dhënë fund mosndëshkimit të krimeve kundër gazetarëve. Kryeministri Edi Rama I ka kërkuar Lulzim Bashës të jap shpjegim shqiptarve se çfarë kërkonte Partia Demokratike në Himar. Por si përgjigje, Basha pyet Ramën pse zhyti Shqipërinë në drog dhe akuzuan për blokim të negociatave për në Bashkimin Evropian. Himar është kthyer moll sherri mes kryeministrit Edi Rama dhe opozitës. Duke konsideruar një çështje kombëtare dhe letrën e opozitës greke për Komisionin Evropian lidhur me këtë çështje si cënimi interesave kombëtare, Rama pyet PD-n se çfarë është Himara për ta. Rama I ngriti disa pyetje kreu të opozitës, të cilat kishin të bënin me praninë e deputetit të Partisë Demokratike Noka një ditë më parë në Himar. Par shkeljesh, sipas teje, ka bërë qeveria shqiptare në përpjekjen për ta shndruar Himarën nga një bathore në det, si që latë ju, në një gji turistik mesdetar. Hajde këtu tani, jepu përgjigje shqiptarve, si ka mundësi që Partia Demokratike u shfaq në Himar të nesërmen e një letre të kryetarit të opozitës greke, drejtuar Bashkimit Evropian për gjoja shkeljen e drejtave të minoritetit grek në Himar. Hajde I përgjigje shqiptarëve, pse Partia Demokratike e Shqipërisë është kthyer në një altoparlant propagande të shfrenuar kundër përpjekjes shqiptare në bashkëpunim me Bashkimin Evropian për hapjen e negociatave. Dhe mbasi të japësh përgjigje, ose para të japësh përgjigje, të dëgjoja që the në Shqipëri nuk ka karrota, nuk ka domate, nuk ka patate, gjë që e tregojnë shifrat e eksportit, por ajo që nuk shihet nga shifrat e eksportit, është se në Shqipëri ka një lloj kastraveci, që nuk eksportohet, po kultivohet në lumin e politikës dhe të medias me burim Partinë Demokratike të Shqipërisë.
Ndërkohë, Basha reagoi ndaj kryeministrit duke thënë se tenton të ikë pyetjeve. Kreu I opozitës u drejtua kryeministrit duke I thënë se ka 3 vite që ka bllokuar hapjen e negociatave për Shqipërinë. Shqipëri në krim. Pse e zhytë Shqipërinë në drogë? Pse e mbushë këtë parlament me të dënuar nga gjithë Europa për trafikun e drogës? Pse I bëre kryetar bashkish? Që pun ka krye bashkjaku ytë në komisariatin e policisë kur arrestohet Durim Keqi? Që pun kanë krye bashkjaku dhe tu? Në tavolinat e kriminelve? Që pun ke ti me kriminelet? Që pun ka ministri ytë? Me ata që kërkohen për ekstradim. Po të them ty e Edi Rama, nuk I ikëm do të kur kësaj pytje ti. Je bërë karikatur e për kufizimit që e një I madh e I vogël, se streha e fundit e maskarajt është pseudopatriotik. Ti patriot, po ti ke 3 vjetë që I blokon Shqipëris hapje negociatave. Ne tregojmi me gisht prej teje, si vendi me importin më të madh, me eksportin më të madh të drogës. E kënë kushte, lufto krimi, lufto korupcioni. Çfarë bën ti? Ta thot raporti Bankës Botërore, korupcioni është kthyer në kapje shteti. Sepse ti merr milionat me kërbaç nga xhepat e të varfërve për të shpërblyer 5 miqtë të tu oligarkë që kanë shtënë gjithçka në dorë në këtë vend. Sepse ti drekon e darkon me kriminelet, me cilët ndan pushtetin dhe I përdor për të mbajtur pushtetin tënd ilegjitim. Ja ku e ke eksportin, o më I madhi kastravecve. Ja ku e ke eksportin tënd. To nuk janë shifrat e opozitës. Janë shifrat e botës. Ja ky është eksporti jot, droga. Droga është eksporti jot. I ke vënë kasmën vendit. Ti nuk du t'isha aty. Ti nuk mund t'isha aty në një sistem demokratik. I gjithë investimi yt është që ky sistem të mbetet në dorë të kriminalëve. Nuk do të jetë kështu për shumë gjatë. Do të vijë ora që do të përgjigjesh. As batutat, as megafonët, siç e ke nisur traditën tënde të mashtrimit, nuk do të bëjnë më punë. Do të japësh llogari. Herët avon. Unë besoj më shumë herët se sa avon. Një ditë më parë, deputeti Flamur Noka ishte në Himar duke u bashkuar shqetësimeve të banorëve të Himarës për prishjet e IKMT-s. Tregtarët abuzojnë me çmime duke detyruar fermerët të shesin nën kosto prodhimet bujësore. Është një shqetësim ky I ngritur nga deputeti Partisë Socialiste Erjon Braçe, për të cilin thirrën në interpelancë dhe ministrin e bujësisë Niko Peleshi. Deputeti Erjon Braçe ka ngritur shqetësimet e fermerëve në seancë plenare duke kërkuar interpelancë me ministrin për bujësinë Niko Peleshi. Braçe tha se fermerët I shesin këto produkte nën kosto, pasi në Shqipëri nuk ka tregje dhe është çmimi ai që po bën mallin. Jam I nxehur ministër sepse vi prej orës 6:30 mëngjesit nga tregu I madh I Tiranës. Ku natyrisht gjithë secili mund të bëjë edhe krahasimin midis produktit që shitet këtu në këtë treg apo pazar, si që quaj unë me emocion, dhe natyrisht çmimeve të produkteve që dalin nga këto fshatë. Nga kjo ekonomi, që më lejoni t'ju them, është ekonomia më e madhe bujësore që ka vendi. Minister, kam studiuar për këtë interpelancë, kam aty të gjitha të dhënat doganore për eksportet. Nga 1 janari I këtij viti, deri në mes të korrikut, kur mbaroi edhe fluksi më I madh I eksportit të shalqinit apo edhe të pjeprit, me përjashtim të Bullgarisë, importuesit e cilë kërkojnë pa diskutim që t'ju bëhet një faturë e rreme për shkak të TVSH-s që paguhet atje për gjitha produktet bujësore që importohen brenda Bullgarisë, në të gjithë të tjerët, fatura reale është të paktën 3 herë më shtrenjt se sa çmimi me cilën është grumbulluar nga buqit produktet bujësore, duke filluar nga speca deri tek shalqini. Në qoftë se bujku ndivjak, hum nga patatja, hum nga qepa, hum nga lakra, hum nga karota, t'jeni të bindur që sezonin tjetër nuk do ketë më para për ta punuar tokën. Dhe ky është një shqetësim shumë I madh. Zgjidhja e këtij problemi sipas ministrit Peleshi është ngritja një burse që rregullon çmimet e prodhimeve bujësore dhe blektorale. Nëse ka një diferencë, padyshim, nuk ve asnjë dyshim në fakt. Për gjithë ato tregues edhe informacion që u sol këtu nga deputeti Braçe. Por unë nuk besoj se kjo diferencë ndërmjet çmimeve të shitjes së fermerëve në fush
edhe çmimeve të shitjes me pakicë vjen për shkak se nuk duhet besojmë tek forcat e tregut. Çështja është që bujësia shqiptare, në bujësinë shqiptare ekonomia e tregut është deformuar. Nuk funksionon siç duhet. Ekonomia e tregut ka kuptim ti besosh, pra ekuilibrave që vendos kërkesa dhe oferta, atëherë kur së pari informacioni shkëmbehet siç duhet. Ne kemi problem të madh të informacionit të çmimeve. Ndaj, në qoftë se më pyesni se si e mendoj unë se si duhet zgjidhet, ne po punojmë me shpejtësi edhe me mbështetjen e donatorëve të ndërtojmë një bursë të produkteve bujqësore dhe blegtorale, në mënyrë që çdo fermer kur i afrohet tregtari, grumbulluesi për t'i blerë dhe oferton blerjen e produkteve të karotës apo të gjithë produkteve tjera në fushë dhe në gjithë Shqipërinë, të di se sa është çmimi, po themi, i bursës, sa është çmimi i tregut Tiranës, sa është çmimi i tregut Lushnjës e të tjera. Në kulmin e debatit për buxhetin e vitit të ardhshëm, Banka e Shqipërisë argumenton se rritja ekonomike nën potencial është një pengesë për rritjen e pagave dhe pensioneve. Në konferencën mujore, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko tha se pritshmëritë për të ardhmen janë më pozitive. Banka e Shqipërisë ka rishikuar pozitivisht rritjen ekonomike në vend 3 vitet e ardhshme. Disa zhvillime pozitive në ekonomi kanë nxitur bankën të kërkojë bankave tregtare të japin më shumë kredi. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Seko, ka theksuar në konferencën e zhvilluar pas mbledhjes së Këshillit mbikëqyrës se bankat janë në kushtet kur mund të japin më shumë hua. Rënja në nivelin e 14.7% të raportit të kredive me probleme në muajin shtator tregon se bilancat e sektorit bankar po përmirësohen dhe se rreziku i kreditimit në Shqipëri po vjen drejt reduktimit. Në këtë kontekst, Banka e Shqipërisë gjykon se rritja e kërkesës për kredi duhet të ndiqet nga politikat më të favorshme dhe largpamjes e kreditimit nga sektori bankar. Në të kundërt, zhbalancimi më tejshëm i kërkesës dhe ofertës për kredi do të frenonte ritmin e rritjes ekonomike dhe do të ishte një mundësi e humbur për sektorin bankar. Guvernatori bëri thirrje bankave private që ta shfrytëzojnë situatën pozitive të ekonomisë duke e mbështetur atë me kredi. Në raport me raundin e kaluar, Banka e Shqipërisë ka ripar lehtësisht për lart parashikimin e rritjes ekonomike gjatë gjithë horizontit 3 vjeçar të parashikimit. Ndërkohë që parashikimi i kthimit ekonomisë në ekuilibër dhe kthimi i inflacionit në objektiv janë shtyrë disi në kohë. Të krahasuar me vlerësimet tona të mëparshme, kapacitetet prodhuese të ekonomisë janë më të mëdha dhe shfrytëzimi i plotë të tyre do të kërkojë një kohë më të gjatë. Këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë interesit në nivelin 1.25%. Pavarësisht se 7 vite më parë ishte dënuar për të njëjtën akuzë, një 48 vjeçar nga Korça është arrestuar sërish për prodhim të kundralishëm të artikujve dhe mallrave industrial. Pavarësisht se 7 vite më parë ishte dënuar për të njëjtën akuzë, një 48 vjeçar nga Korça është arrestuar sërish për prodhim të kundralishëm të artikujve dhe mallrave industrial. Sipas policisë, Kostav Shati, pronari një punishte në të cilën prodhonte, ambalazhonte me etiketa në gjuhën greke dhe shiste vaj ushqimor në mënyrë të paligjshme. Një pjesë e sasisë të cilës dyshohet të jetë mall kontraband është vënë sërish në pranga. Arrestimi i tij u bë pas informacione të sigurta në rrugë policore fal veprimeve të mirë organizuara si dhe gjatë kontrollit të ushtruar nga shërbimet e policisë në punishte në pronësi të këtij shtetasi në lagje numër 10 në Korçë, u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 5 depozita metalike dhe plastike të përmasave të ndryshme, 1300 litra vaj ushqimor me mbishkrime greke i dyshuar si kontraband, 1500 etiketa në gjuhën greke me mbishkrime të ndryshme, 494 kuti metalike dhe plastike të kapaciteteve 0.25, 0.5, 3, 5 dhe 10 litroshe me mbishkrim në gjuhën greke ekstra Virgin Olive Oil dhe Olive Oil, 1180 shishe dhe bidona plastik dhe metalik, 0.5, 3, 5 dhe 10 litroshe me mbishkrime greke si dhe 17 fuqi plastike boshe 60 litroshe, thuhet në njoftimin zyrtar të policisë së Korçës. Uniformat blu ka ndyshime se këto punishte fshati e përdorte për prodhimin dhe ambalazhimin e vajit ushqimor në mënyrë të paligjshme, duke përdorur etiketa në gjuhën greke me mbishkrime të ndryshme me qëllim shitjen e tij në tregun vendas. Një pjesë e sasisë së vajit të sekuestruar dyshohet të
jetë mall kontraband. Ndaj 48 vjeçarit rëndon një sër akuzash si prodhimi kundralishëm I artikujve dhe mallrave industrial dhe ushqimor, ruajtja ose depozitimi mallrave kontraband, shkelja të drejtave të pronësisë industriale, fshehja e të ardhurave. Ecim informacionet nga bota ku avokati I presidentit të shkarkuar të Katalonjës ka bërë medije se Puigdemon nuk do të jetë I pranishëm në seancën gjyqësore të sentes në Madrid. Ai kërkoi që dëshmia të jepet në Belgjik. Avokati I presidentit të shkarkuar të Katalonjës ka bërë medije se Carles Puigdemon nuk do të jetë I pranishëm në seancën gjyqësore të sentes në Madrid. Ai kërkoi që dëshmia të jepet në Belgjik. Ndërkohë mediat spanjolle raportojnë se drejtësia e Madridit mund të shpallë një urdhër arresti ndërkombëtar për ndalimin e Puigdemont. Presidenti I shkarkuar I Katalonjës, Carles Puigdemont, duhet të merret në pyetje në Belgjik lidhur me hetimin e autoriteteve të Spanjës. Këtë e konfirmoi avokati I liderit të rajonit autonom, Paul Becart. Puigdemont nuk do të shkojë në Madrid, thot ai dhe ka sugjeruar që të merret në pyetje këtu në Belgjik. Kjo është e mundur. Gjithashtu e njëjta kërkesë për të dëshmuar në Bruxelles është parashtruar edhe nga katër ministra të shkarkuar të qeverisë së Katalonjës, por mosparaqitja e Puigdemont në gjykatën e Madridit mund t'i shkaktojë lirinë. Burimet e drejtësisë iberike të cituara nga media El País mbështesin se në rast të një mungese në seancën ku duhet të dëshmojë presidenti I shkarkuar I Katalonjës, gjykatësit spanjoll do të dërgojnë Belgjikës një mandat arresti europian. Dorëzimi I Puigdemont tek autoritetet e Madridit do të ndodhë brenda 60 ditëve. Ndërkohë ky I fundit të shfaqur përsëri me anë të një komenti në Twitter. Një muaj nga referendumi I Katalonjës, pavarësisht dhunës dhe kërcënimeve të shkuara dhe prezente, vazhdojmë të punojmë, shkruan Puigdemont duke nënvizuar se ndihet krenar për popullin e tij. Presidenti I shkarkuar I rajonit autonom akuzohet nga Spanja për rebelim, kryengritje dhe shpërdorim fondesh publike. Pavarësisht se tha se nuk do të kërkojë azil në Belgjik, së fundmi ka dalë edhe një website I liderit separatist. Në të Puigdemont konsiderohet si presidenti në ekzil. Website-i është bërë publik nga vetë lideri I shkarkuar. Ministri Britanik I Mbrojtjes Michael Fallon ka dhënë dorëheqjen lidhur me skandalin e ngacmimeve seksuale që ka prekur disa deputetë dhe ministra të qeverisë. Dorëheqja është pranuar nga kryeministria Theresa May. Spekulohet për një listë prej 40 deputetësh konservator dhe antar kabineti qeveritar. Skandali ngacmimeve seksuale nga politikan britanik ndaj stafit të tyre dhe seksit të kundër ka bërë që të harrohet Brexit dhe sfidat e jashtëzakonshme të tij pas divorcit politik dhe institucional të Londrës me Brukselin. Ministri I Mbrojtjes I dorëhequr sepse kishte prekur në gjunjë një gazetare 15 vjet më parë për të cilin vetë gazetarja në fjalë tha se ishte rast I mbyllur dhe madje konsideroi skandaloze dhe absurde dorëheqjen konfirmon në thelb se sjelljet që 10 apo 15 vjet më parë kanë qenë të pranueshme nuk janë më të tilla. Moda e denoncimeve të ngacmimeve historike seksuale në të dyja anët e Atlantikut ka tronditur dhe plasaritur fort skenën politike britanike pasi mendohet se deri më tani kemi të bëjmë vetëm me majën e icebergut. Spekulohet për një listë prej mbi 40 deputet konservator dhe antar kabineti qeveritar, ndërko akuza e vetme për përdhunim është bërë ndaj një drejtuesi të lartë të opozitës laboriste. Dorëheqja e ministrit britanik të mbrojtjes sipas shtypit ka ndodhur pasi një numër grash kanë kontaktuar disa orë para dorëheqjes zyrën e kryeministres duke pretenduar për ngacmime seksuale nga ministri I mbrojtjes. E ndodhur nën presion nga mediat dhe publiku për ngecje të procesit të Brexit si zhvillimi politik përcaktues për të ardhmen politike dhe ekonomike të Britanisë, ky skandal seksual që ka prekur Partinë Konservatore në pushtet, por edhe laboristët dhe parlamentin duket se është një andrall më shumë në kurrizin e krusur tashmë të kryeministres Theresa May, e cila do duhet të shuajë zjarre të shumta të ndezur rreth godinës së saj politike. Edhe pse sjelljet seksuale të përshkruara në skandalin e tanishëm mund të duken të pakonceptueshme për audiencën jo britanike, ashtu si edhe në rastin e skandalit të viteve më parë për shpenzimet e deputetëve britanik në mënyrë paradoksale, ato tregojnë edhe standardin e lartë të reagimit të shoqërisë britanike dhe klasës së saj politike për të vendosur nga sëmundje që në vende të tjera mendohet se janë shumë të përhapura dhe prevalente, madje në gradë thuajse terminale. Gjithsesi, loja sapo ka filluar dhe publiku britanik edhe më gjerë, siç është bërë e modës në ligjërimin politik, ende s'ka parë gjë akoma. CIA ka publikuar mira dokumente, video, audio dhe foto të konfiskuara në maj të 2011 gjatë operacionit të forcave speciale amerikane, ku vra Osama Bin Laden në Pakistan.
CIA ka publikuar mira dokumente, video, audio dhe foto të konfiskuara në maj të 2011-ës gjatë operacionit të forcave speciale amerikane ku u vra Osama Bin Laden në Pakistan. Publikimi me një madhësi prej 500 GB përfshin edhe letrat e shejkut të terrorit, komunikimet familjare, foto edhe të liderit të organizatës dhe video të konsideruara të rëndësishme nga CIA për të kuptuar planet dhe metodat e punës e organizatës terroriste. Pjesa më e madhe e materialeve janë në gjuhën origjinale arabe. Përveç dosjeve janë edhe ato çfarë janë gjetur në kompjuterin e Osama Bin Laden, një gazetë e liderit të vdekur të Al-Qaedës, 288 faqe të shkruara me dorë. CIA thekson se disa foto të dokumentacionit u shkrepën gjatë bastisjes pas operacionit pasi mendoi se kishte gjëra të nevojshme për të zbuluar plane aktuale për atentate apo identitetin e elementëve operative të organizatës. Në atë kohë ky informacion konsideroi një rëndësi të menjëhershme. 29 vjeçari me origjinë nga Uzbekistani, autori sulmit në New York, u mbetën të vrarë 8 persona, rrezikon dënimin me vdekje. Është vetë presidenti Donald Trump ai i cili kërkon dënimin kapital. 29 vjeçari me origjinë nga Uzbekistani, autori sulmit të së martës në New York, ku mbetën të vrarë 8 persona, rrezikon dënimin me vdekje. Është vetë presidenti amerikan Donald Trump që kërkon dënimin kapital. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka kërkuar dënimin me vdekje të Saifullah Saipov, autorin e atentatit të New Yorkut. Në profilin e tij në Twitter, kreu i Shtëpisë së Bardhë shkruan se terroristi ishte i kënaqur për atë që kishte bërë dhe ka kërkuar që flamuri i ISIS të vari në dhomën e tij të spitalit. Ai vrau 8 persona dhe plagosi 12 të tjerë dhe për këtë duhet dënuar me vdekje, përfundon ai. Presidenti amerikan kishte kërkuar fillimisht që 29 vjeçari i mbërritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 2000 të dërgohej në burgun e Guantanamos, burgun amerikan të sigurisë së lartë në ishullin e Kubës. Pavarësisht atentatit në New York, do të organizohet maratona e planifikuar dhe pse zona do të jetë super e blinduar. Policia përveç se do të shtojë numrin e agentëve në gatishmëri, do të vendosë qitës dhe skuadra të armatosura rënd, kamion plot me rërë dhe barriera për të evituar atentate me automjete si ndodhi në pistën e çiklistëve përgjatë Houstonit. Ekipet e monitorimit janë trefishuar dhe janë shtuar pikat e vëzhgimit nëpër tarracat e ndërtesave. Në maratonun ku marrin pjesë 51.000 konkurrent dhe 2 milionë gjysmë spektator, do të ketë helikopterë që patrullojnë nga qielli. Pas sulmit të New York, Donald Trump ka shpërthyer në Twitter me kritika për lotarinë amerikane, të cilës i veshi fajin e hyrjes agresorit në Shtetet e Bashkuara 7 vjet më parë. Pas sulmit të New Yorkut, Donald Trump shpërtheu në Twitter me kritika për lotarinë amerikane, të cilës i veshi fajin e hyrjes së agresorit në Shtetet e Bashkuara 7 vjet më parë. 29 vjeçari Saifullah Saipov mbërriti në Amerikë në 2007 përmes këtij sistemi pohoi Departamenti i Sigurisë Kombëtare. Riu kishte paraqitur një pasaport me një vizë të vlefshme, diversiteti e gjatë kësaj kohe ka qenë i pajisur me green card. Por The Time nuk bindet nga kjo deklaratë e thotë se hyrja e Saipov në Shtetet e Bashkuara duhet verifikuar akoma. Për post kësaj, nisur nga shuplakat online që Trump i lëshoi kreu të demokratve në Senat, Chuck Schumer, të cilit i atriboi ekzistencën e programit të Departamentit të Shtetit për Lotarinë Amerikane, e përjavshmi janë prestigjozi kujton shefi të Shtëpisë së Bardhë se viza e diversitetit ishte vërtet ide e Schumer, por ajo u krijua nga Kongresi në 1990 dhe ishte një përpjekje bipartizane. Senati e miratoi aso kohë me 89 vota pro e 8 kundër. 38 republikanë ja dhanë nismës dritën jeshile përfshir senator aktual Chuck Grassley, Orrin Hatch dhe Mitch McConnell. Drafti u shndërrua në ligj me firmën e presidentit republikan George W. Bush. The Time tregon gjithashtu se ka shumë pak prova që të lënë të kuptohet se programi ka çuar drejt terrorizmit. Vetëm një rast i largët u regjistrua në 2002 kur një emigrant egjiptian, Heshman Muhammed Ali Hayet, e shoqja e të cilit kishte mbërritur në Shtetet e Bashkuara me lotarinë amerikane, qelloi dhe vrau dy persona në aeroportin e Los Angeles. Dy vjet më vonë, Inspektorati i Përgjithshëm i Departamentit të Shtetit njoftoi se programi kishte elementë cunueshmërie të sigurisë kombëtare sepse nëpërmjet tij oficerë jo miqësor të inteligjencës, kriminal apo terrorist mund të tentonin hyrje në SBA si rezident të përhershëm. Por në vitin 2007, zyra qeveritare e auditimit dhe shërbimeve investigative e rishikoi nga themelet lotarinë amerikane dhe nuk gjeti asnjë provë se emigrantët përfitues të saj mund të përbënin një kërcënim terrorist. I vetmi shqetësim i ngritur prej zyrës në fjalë ishte ai i mashtrimit.
Të nderuar shikues, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur. Programin e Zjarr Televizion do të keni mundësi ta ndiqni në kanalin 9, në Upcom, në Tring Digital, pse dhe në Livestream Zjarr.tv. Ju urojmë shikim të këndshëm.